Dy persona banor në zonën e spitalës në Durrës janë arrestuar në flagrancë nga policia e shtetit nën akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë. Ndërkohë që po për të njëjtën akuzë, një person i tretë është shpallur në kërkim. Operacioni Uniformave Blu u ndërmor pas konstatimit të një ngjarje të rëndë një ditë më parë në zonën e spitalës, ku një person mbeti i plagosur nga plagët e marra nga goditjet e her pas hershme me thikë. Ngjarja e rëndë ka ndodhur një ditë më parë, ndërkohë që hetimet e nisura për zbardhjen e shkaqeve sollën edhe identifikimin e autorëve. I plagosuri me iniciale DD, i moshës 20 vjeçare, gjendet aktualisht i shtruar në spitalin rajonal të Durrësit në gjendje të rëndë, por jashtë rrezikut për jetën. Burimet zyrtare të drejtorisë së policisë së shtetit në Durrës bëjnë të ditur se marrja në pyetje e të plagosurit ka sjell identifikimin e autorëve. Tre personat e akuzuar kanë ushtruar dhunë fizike ndaj personit të plagosur dhe e kanë goditur atë disa herë me thikë me qëllim për ta vrarë. Dy të arrestuarit janë shtetasit me iniciale NP i moshës 31 vjeçare dhe BD i moshës 48 vjeçare, që të dy banues në Durrës. Njëri prej personave të arrestuar i është gjetur edhe thika e përdorur për këtë vepër penale. Aktualisht, të dy personat janë njohur me akuzën e vrasjes me paramendim e mbetur në tentativë, dhe hetimi i mëtejshëm i çështjes i ka kaluar tashmë prokurorisë së Durrësit.